konferenca e përbashkët për shtypje, ministri të financave dhe ekonomisë, guvernatori të Bankës së Shqipërisë dhe shefes së misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar për Shqipërinë në përfundim të misionit të FMN-s për artikullin 4. Në sistemin bankar brenda dhe jashtë vendit. Është një lajm inkurajues dhe motivues për të vazhduar më tej forcimin e luftës kundër pastrimit parave dhe financimit terrorizmit, si edhe për të përmbushur në vazhdim angazhimet e ndërmarra me partnerë ndërkombëtar. Në këtë frym pozitive kanë qenë edhe diskutimet me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar gjatë 2 javëve të fundit që ky mision ka qenë prezent në Shqipëri në kuadër të artikullit 4. Diskutimet janë fokusuar në ecurinë e ekonomisë shqiptare dhe financave publike, sfidat për periudhën në vazhdim dhe rekomandimet për përmirësime të mëtejshme. Është për t'u evidentuar se për herë të parë, për shkak se nuk janë vlerësuar risje domethënëse nga ana e misionit të FMN-s, qëndrimet e shprehura edhe në deklaratën përmbyllëse pritet të miratohen përmes një procedure konsensuale që quhet LOT, pa kaluar në bordin e FMN-s. Ekonomia e vendit ka treguar një qëndrueshmëri të kënaqshme përballë një seri goditjesh, duke patur një nga rikuperimet më të shpejta në nivel rajonal. Fundamentet makroekonomike kanë rezultuar të qëndrueshme gjatë kësaj periudhe sfidash, sfida të cilat kanë shërbyer kanë shërbyer si sprovë ndaj aftësisë rezistuese dhe rikuperuese të ekonomisë. Kjo qëndrueshmëri është inkurajuese edhe për perspektivën afatmesme dhe afatgjatë të ekonomisë shqiptare, si edhe për shëndetshmërinë e financave publike në vend. Gjatë gjysmës së parë të vitit 2023, rritja ekonomike ishte 3% me përshpejtim nga tremujori i parë në të dytin, ku konsumi dhe investimet patën rritje përkatësisht me 4.2 dhe 9.2% krahasuar me gjysmën e parë të vitit 2022. Sektorët që kanë udhëhequr rritjen ekonomike kanë qenë turizmi dhe ndërtimi, mbështetur nga rritja e kërkesës së brendshme. Në gjysmën e parë të vitit 2023, punësimi vijoi të forcohet, duke u rritur me 2.7% krahasuar me një vit më parë, ndërkohë që shkalla e papunësisë vijoi tendencën rëndëse të viteve të fundit, duke zbritur në 10.7%, një nga shifrat më të ulta historike. Të dhënat paraprake indirekte për tremujorin e tretë tregojnë për një ritëm më të shpejtë të rritjes ekonomike. Treguesit e ndjesisë ekonomike kanë arritur nivele të larta historike, pasigurit janë zvogëluar, si dhe tregues të tjerë të konsumit dhe investimeve sugjerojnë përshpejtim të rritjes. Nisur nga kjo ecuri e mirë, ne kemi parashikuar një projekcion në rritje nga 2.6 ishte parashikimi fillestar në 3.7 për rritjen reale të këtij viti. Sa i përket perspektivës ekonomike, në skenarin ton bazë rritjen e ardhshëm parashikojmë një rritje prej 3.8%, ndërsa parashikojmë një rritje mesatare vjetore për rreth 4% për periudhën afatmesme në vijim. Ne parashikojmë se një rritje e tillë në afatmesëm do të gjenerohet kryesisht nga kërkesa e brendshme, si nga konsumi privat, ashtu dhe nga investimet totale në ekonomi. Gjithashtu parashikojmë se dhe kërkesa e huaj neto do të japë një kontribut pozitiv, kryesisht në saj të pritshmërive të mira për shërbimet, veçanërisht turizmi. Ekuilibri i jashtëm në termat llogarisë korrente gjithashtu është përmirësuar fal turizmit dhe nivelit të lartë të investimeve të huaja direkte. Për gjysmën e parë të vitit, investimet e huaja arritën në rreth 700 milion euro ose 7.5% më shumë se e njëjta periudhë e vitit 2022. Gjithashtu, të dhënat e fundit për numrin e vizitorëve të huaj për janar-shtator 2023 janë shumë pozitive, me rreth 8.3 milion vizitorë të huaj, 29% më shumë se e njëjta periudhë e vitin parë. Sektori financiar, si që ta shpjegoi më gjerësisht guvernatori, mbetet i mirë kapitalizuar dhe likuid për të mbështetur kreditimin dhe rritjen e mëtejshme ekonomike. Sa i takon inflacionit, gjatë këtij viti inflacioni mujor ka shënuar rënje të vazhdueshme, duke arritur së fundmi në 4.1% në shtator të këtij viti.
Kemi patur një performancë pozitive të të ardhurave, gjë që ka sjellë një rishikim në rritje të projeksionit të të ardhurave në fund të vitit. Jemi okay? Okay. Kemi patur një performancë pozitive të të ardhurave, gjë që ka sjellë një rishikim në rritje të projeksionit të të ardhurave në fund të vitit, e reflektuar kjo edhe në aktin normativ të miratuar javën e kaluar në Këshillin e Ministrave. Përmes këtij akti synohet mbështetja dhe optimizimi i projekteve me ecuri pozitive në funksion të rritjes së mëtejshme ekonomike. Sot, në mbledhjet posaçme të Këshillit Ministrave, do të miratojmë projekt buxhetin e vitit 2024, i cili vijon mbështetjen për reformën e pagave në arsim, shëndetësi, forcat e rendit, të mbrojtjes dhe në sektor të tjerë. Gjithashtu, projekt buxheti vitit të ardhshëm mban në nivelin mbi 5% të prodhimit të brendshëm bruto financimin e investimeve publike, jep mbështetje për zhvillimin e turizmit dhe vijon mbështetjen për fermerët dhe shtresat nevojë. Mbetemi të angazhuar për të vijuar me konsolidimin fiskal, me synim uljen e mëtejshme të borxhit publik, duke respektuar një balancë primare pozitive të përcaktuar tashmë edhe në ligj. Kemi diskutuar me Fondin Monetar Ndërkombëtar mbi rishikimin e strategjisë afatmesme të mbledhjes së të ardhurave për një strategji sa më koherente që merr në konsiderat zhvillimet dhe treguesit e fundit makrofiskal dhe që fokusohet kryesisht në miradministrimin fiskal. Sa i përket miradministrimit, do të ketë edhe një asistencë teknike dedikuar nga ana e FMN-s. Hapja e negociatave me Bashkimin Evropian dhe përparimi në takimet bilaterale është një shtysë mëtejshme për konsolidimin institucional dhe avancimin e reformave, edhe në kuadër të procesit të integrimit në Bashkimin Evropian, dhe ne mbetemi shumë të angazhuar në këtë drejtim. Po ja kaloj tashmë fjalën shefes misionit dhe më pas guvernatorit për qëndrimet e tyre. Shumë faleminderit. Sua bëjmë do të qefin kaq shumë. So I don't need to turn this on, right? Yes. You can just speak normally. No, you speak normally here. Okay, very good. Unë kam thikur, kam hequr. Thank you and welcome to this press conference to discuss the findings of the IMF's 2023 Albania Article 4 consultation. Earlier today, we had very useful meetings with the Minister and Governor about the Albanian economy and challenges ahead. I would like to thank the leadership and staff of the Ministry of Finance, Bank of Albania, and all our other counterparts for facilitating very constructive discussions over the past 2 weeks. As usual, we will release a concluding statement following this press conference. Faleminderit dhe mirë se erdhët në konferencën për shtyp për të diskutuar gjendjen e konsultimeve të merit 4 të FMN-s me autoritetet shqiptare për vitin 2023. Më herët sot patëm diskutimet, takimet shumë të dobishme me ministrin dhe guvernatorin për ekonominë shqiptare dhe sfidat e të ardhmen. Dëshiroj të falenderoj drejtuesit dhe stafin e Ministrisë së Financave, Bankës së Shqipërisë dhe të gjithë homologët tanë për lehtësimin e diskutimeve shumë konstruktive gjatë 2 javëve të fundit. Si zakonisht, pas kësaj konference për shtyp, do të publikojmë një deklaratë përmbyllëse të misionit. Let me give you a summary of 4 main messages from the consultation. First, the Albanian economy has proven resilient. Growth last year beat expectations at close to 5%, led by private consumption, tourism and construction. The country's external position
also saw a very notable improvement. The authorities have commendably kept public debt in check, with the public debt ratio now below pre-pandemic levels. Monetary policy is rightly focused on reducing inflation, which has been gradually declining after peaking at a lower rate than in regional peers. Së pari, ekonomia shqiptare ka treguar qëndrueshmëri. Falëri mëkëmbjes së fortë të turizmit, rritja vitin e kaluar i tekaloi pritshmëritë me afër 5%. Pozicioni i jashtëm i vendit gjithashtu pat një përmirësim të dukshëm. Është për të vlerësuar që autoritetet e kanë mbajtur borxhin publik nën kontroll, me një raport të borxhit publik tashmë në nivelet e para pandemisë. Politika monetare është e fokusuar në mënyrë të drejtë në uljen e inflacionit, i cili ka rënë gradualisht pasi arriti pikën kulmore, edhe pse në nivelin më të ulët krahasuar me vendet e rajonit. We believe that the economy has room to run and that tourism will continue to be a propeller of growth. We project growth of 3.6 and 3.3% this year and next, and of about 3.5% over the medium term. That being said, the outlook is subject to a great deal of uncertainty. Geopolitical tensions represent an important risk, as do weather-related energy shocks, a sudden exchange rate reversal, and more persistent inflation. Ne besojmë se ekonomia ka hapësirë për manovër dhe se turizmi do të vazhdojë të jetë një motor i rritjes. Ne parashikojmë një rritje prej 3.6 dhe 3.3% këtë vit, dhe vitin e ardhshëm dhe rreth 3.5% në periudhën afatmesme. Thënë kjo, perspektiva është subjekt një pasigurie të madhe. Tensionet geopolitike përfaqësojnë një rrezik të rëndësishëm, ashtu si dhe goditjet e sektorit energjisë të lidhura me motin, një ndryshim i papritur i kursit të këmbimit dhe një inflacion më i vazhdueshëm. Second, there's a need to safeguard fiscal sustainability. The authorities are expected to meet the minimum requirement of a zero primary balance already this year, 1 year ahead of the organic budget law deadline. This is no small achievement. We believe that additional fiscal effort, starting in 2024, is critical to put public debt and gross financing needs on a decisively downward path. The bulk of the adjustment should be through a sound medium-term revenue strategy, complemented by spending efficiency gains. Stronger public investment management practices will also enable more productive spending, including on education and climate adaptation. To safeguard the hard-won improvements in public finances, monitoring and mitigating fiscal risks, including arising from PPPs and state-owned enterprises, is critical. Së dyti, ekziston nevoja për të ruajtur qëndrueshmërinë fiskale. Autoritetet pritet të plotësojnë kërkesën minimale për një balancë primare zero që prej këtij viti, një vit përpara afatit në ligjin organik të buxhetit, gjë që është një arritje jo e vogël. Ne besojmë që një përpjekje më e madhe fiskale se parashikimi aktual për 24 do të ishte kritike për një prirje të artë rëndëse të borxhit publik dhe nevojave për financim këto. Pjesa më e madhe e rregullimit duhet të bëhet nëpërmjet një strategjie të ardhurave afatmesme, e cila është e fortë dhe që plotësohet nga përfitimet e efikasitetit të shpenzimeve. Praktika më të forta të menaxhimit të investimeve publike do të mundësojnë gjithashtu shpenzime më produktive, duke përfshirë ato në arsim dhe në përshtatjen klimatike. Për të mbrojtur këto përmirësime të financave publike të marrën me vështirësi monitorimi dhe zbutja e rreziqeve fiskale, përfshirë ato që lindin nga partneritetet publike-private PPP dhe nga ndërmarrja shtetërore është thelbësore. Third, monetary policy should be squarely focused on bringing inflation back to target, while the exchange rate should remain the main shock absorber. Returning inflation to target in a timely manner will likely require some further increases in the policy rate. There is, however, uncertainty around the inflation path. The Bank of Albania hence rightly stresses that it remains data-dependent in its policy decisions. The floating exchange rate has served the Albanian economy well. The appreciation has helped keep inflation pressures in check, which has benefited the Albanian people
especially the poor that are often hardest hit by inflation. Further de-euroization of the economy would maximize the benefits from the floating exchange rate and inflation targeting regime. Government action to promote the use of local currency can support the Bank of Albania's efforts in this area. Së treti, politika monetare duhet të fokusohet drejt për drejt në kthimin e qëndrueshëm të inflacionit në objektiv, ndërkohë që kursi i këmbimit duhet të mbetet amortizuesi kryesor. Kthimi i inflacionit në objektiv në kohën e duhur ka të ngjarë të kërkojë disa rritje të mëtejshme të normës bazë. Megjithatë, ka ende pasiguri rreth ecurisë së inflacionit. Kështu, Banka e Shqipërisë thekson me të drejtë se vazhdon të bazojë vendimarrjen e politikave të saj në të dhëna. Kursi i lirë i këmbimit i ka shërbyer mirë ekonomisë shqiptare. Vlerësimi i monedës vendase ka ndihmuar në mbajtjen nën kontroll të presioneve inflacioniste, duke sjellë përfitime për popullin shqiptar, veçanërisht për shtresat më të varfra, që shpesh janë kategoria më e goditur nga inflacioni. Deorizimi i mëtejshëm i ekonomisë do të maksimizonte përfitimet nga kursi i lirë i këmbimit dhe regjimi i shënjestrimit të inflacionit. Veprime nga ana e qeverisë për të nxitur përdorimin e monedës vendase do të vinin në mbështetje të përpjekjeve të Bankës së Shqipërisë në këtë fushë. Fourth and finally, the current favorable conjuncture is the right time to put in place a broad and decisive set of reforms to secure sustainable and inclusive growth. We note the substantial progress that has been made in several areas, including judicial reforms and in addressing weaknesses in anti-money laundering. The Financial Action Task Force's recent decision to remove Albania from its grey list is a big and very important achievement. Now is the right time to advance further, to enhance the business environment, retain and develop human capital, and make progress on climate change mitigation and adaptation. This will require a broad and decisive set of policies, sufficient budget resources, adequate planning and monitoring, and capacity building. The IMF remains deeply committed to Albania and the region, and will continue to support the Albanian authorities to foster macroeconomic stability and higher living standards. Thank you. Së katërti, me një konjunkturë aktuale të favorshme, është kohë e duhur për të vënë në zbatim një seri të gjerë dhe vendimtare reformash, për të siguruar një rritje të qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse. Ne vërejmë përparimin e rëndësishëm që është bërë në disa fusha, duke përfshirë reforma në drejtësi dhe në adresimin e dobësive në luftën kundër pastrimit parave. Vendimi i fundit të faktit është një vendim i madh dhe i rëndësishëm për ta nxjerrë Shqipërinë nga lista gri. Tani është koha e dur për të avancuar më tej drejt përmirësimit të mjedisit të biznesit, për të ruajtur dhe zhvilluar kapitalin njerëzor dhe për të bërë përparim në zbutjen dhe përshtatjen ndaj ndryshimeve klimatike. Kjo do të kërkojë një sër politikash, burime të mjaftueshme buxhetore, planifikim dhe monitorim adekuat dhe ngritje kapacitetesh. Fondi monetar ndërkombëtar mbetet thellësisht i përkushtuar ndaj Shqipërisë dhe rajonit dhe do të vazhdojë të mbështet autoritetet shqiptare për të nxitur stabilitetin makroekonomik dhe standarde më të larta jetese. Nderuar zoti ministër, nderuar shefe e misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, nderuar kolegë dhe përfaqësues të medias, më lejoni në radhë të parë të falenderoj misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar për diskutimet e frytshme që kemi pasur gjatë 2 javëve të fundit në kuadër të konsultimeve periodike që ne mbajmë lidhur me artikullin 4. Në mbyllje të këtyre diskutimeve, konstatoj me kënaqësi se ndajmë pikpamje të ngjashme mbi stadin e zhvillimit të vendit, sfidat që kemi përpara, si dhe politikat ekonomike dhe reformat strukturore që duhet të ndërmarrim për të mundësuar një zhvillim sa më të shpejtë dhe të qëndrueshëm të vendit.
Në vijim dëshiroj të shtjelloj më gjatë këto 3 çështje që sapo përmenda. Ecuria e ekonomisë shqiptare gjatë vitit fundit ka qenë pozitive, sidomos në një kontekst global sfidues dhe as pak të favorshëm. Kjo ecuri është e prekshme në disa drejtime. Së pari në rritjen e pandërprerë të aktivitetit ekonomik, të punësimit dhe të pagave, të cilat kanë përmirësuar gjendjen financiare të familjeve dhe të bizneseve shqiptare. Së dyti në reduktimin e ndjeshëm të inflacionit nga nivelet e larta të një viti më parë. Inflacioni ka rënë në nivelin e 4.1% në muajin shtator të këtij viti, krahasuar me 8.3% që ishte në tetor të vitit 2022. Kjo ecuri tregon për një progres të rëndësishëm në drejtim të arritjes së stabilitetit të çmimeve, ndonse mbetet ende rrugë për të mbritur në destinacionin sipas synimit tonë të politikës monetare. Së treti në qëndrueshmërinë e sektorit bankar, i cili paraqet tregues të stabilizuar apo në përmirësim të kapitalit, të likuiditetit dhe të përfitueshmërisë. Ky sektor, pra sektori bankar, ka vijuar të afrojë fondet e nevojshme për rritjen e konsumit dhe të investimeve, duke kujdesur në të njëjtën kohë të ruajë edhe kursimet e familjeve shqiptare. Analizat dhe ushtrimet tona të rezistencës sugjerojnë se sektori bankar shfaqet rezistent edhe ndaj situatave të mundshme të stresit. Së katërti, në përmirësimin e pozicionit të jashtëm të vendit të pasqyruar në ngushtimin e deficitit të llogarisë korrente dhe në rënien e borxhit të huaj. Ky zhvillim pasqyroi rritjen e fortë të aktivitetit turistik dhe nivelet e larta të investimeve të huaja direkte. Së fundmi, në përmirësimin e pozicionit fiskal të pasqyruar në rënien e deficitit buxhetor dhe të borxhit publik. Ecuria pozitive e ekonomisë ka pasqyruar fleksibilitetin e sektorit privat, shëndetin e tij financiar, si dhe reagimin e duhur të politikave tona ekonomike. Në përputhje me objektivin ton, ne kemi vazhduar rrugën e një normalizimi gradual dhe të kujdesshëm të qëndrimit të politikës monetare. Rritja graduale e normës bazë interesit drejt nivelit të saj ekuilibër ka synuar të krijojë një mjedis financiar të përshtatshëm për kthimin e inflacionit objektiv brenda një horizonti kohor të arsyeshëm dhe me kosto sa më të ulta për ekonominë shqiptare. Formulimi i qëndrimit politikës sonë monetare ka mbajtur parasysh edhe forcimin e shpejtë të kursit të këmbimit të lekut ndaj euros dhe konsolidimin fiskal të ndërmarrë nga autoritetet publike. Ashtu si kundër kemi komunikuar në vazhdimsi, forcimi i shpejt i lekut gjatë këtij viti ka pasqyruar një teprisë konstante e valute në tregun e brendshëm, si pasojë e rritjes së shpejtë dhe të fortë të turizmit, të investimeve të huaja direkte dhe të remitancave. Ky faktor na ka mundësuar të mbajmë një nivel më të ulët të normës bazë të interesit, duke i ofruar ekonomisë shqiptare kosto më të ulta financimi dhe duke lehtësuar barrën financiare për kredimarrësit. Efektet e deritanishme të politikës tonë monetare janë inkurajuese. Reagimi ynë ka ndihmuar kontrollin e pritjeve për inflacionin dhe funksionimin e qetë të tregjeve financiare, duke krijuar premisat e nevojshme për kthimin e inflacionit në objektiv. Shqipëria ka pasur dhe vijon të ketë një ndër normat më të ulta të inflacionit dhe një ndër normat më të larta të rritjes ekonomike në rajon. Perspektivat e zhvillimit të vendit mbeten pozitive. Parashikimet tona sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet gjatë viteve në vijim, ndërsa inflacioni do të thehet në objektivin ton prej 3% gjatë vitit të ardhshëm. Ky parashikim faktorizon uljen e mëtejshme të inflacionit në partnerët tanë tregtar dhe një ecuri më të balancuar të kërkesës dhe të ofertës në ekonomi. Megjithatë, analizat tona tregojnë se presionet e brendshme inflacioniste vijojnë të mbeten të larta, ndërsa rrindezja e tensioneve gjeopolitike në lindjen e mesme ka potencialin të rrisë rreziqet ndaj inflacionit. Për këtë arsye, ne mbetemi të angazhuar të reagojmë në drejtim të normalizimit të mëtejshëm të qëndrimit politikës monetare në të ardhmen. Objektivi ynë primar ka qenë dhe mbetet kthimi i inflacionit në objektiv. Ne synojmë ta përmbushim këtë objektiv në një kohë të arsyeshme dhe me kosto sa më të ulta për ekonominë shqiptare.
Për këtë arsye, qëndrimi ynë i politikës monetare do të orientohet nga të dhënat e reja dhe balanca e faktorëve që ndikojnë në inflacion, e në veçanti ecuria e çmimeve në tregjet e huaja, ecuria e kursit këmbimit, ecuria e pagave dhe kostove të prodhimit, si dhe kahu i politikës fiskale. Në një këndvështrim afatgjat, Banka e Shqipërisë gjykon se forcimi i ritmit të zhvillimit të vendit dhe i qëndrueshmërisë së tij kërkon vazhdimin e reformave strukturore. Këto reforma strukturore duhet synojnë në mënyrë prioritare rritjen e produktivitetit dhe konkurrueshmërisë së ekonomisë, si dhe duhet të ankorohen gjithnjë më tepër në procesin e integrimit evropian. Brenda fushës tonë të ekspertizës si Bankë Qendrore, ne mbetemi të angazhuar në ruajtjen e qëndrueshmërisë dhe zhvillimin e mëtejshëm të sistemit bankar nëpërmjet garantimit të një rregullimi dhe mbikëqyrje të kujdesshme të tij, si dhe nëpërmjet bashkëpunimit me autoritetet relevante për zhvillimin e segmenteve të tjera të tregjeve financiare, në nxitjen e formalizimit dhe rritjes së shkallës edukimit dhe përfshirjes financiare. Në piknisje të këtij procesi është hartimi i strategjisë kombëtare për edukimin financiar, si dhe modernizimi i sistemit pagesave dhe rritja e shkallës së përdorimit të pagesave elektronike. Në mbështetjen e integrimit evropian nëpërmjet plotësimit të kritereve për parafrimin e akujs të Bashkimit Evropian dhe ndjekjen me rigorozitet të reformave që imponon ky proces. Në përfundim, do doja dhe unë edhe një herë të shpreha kënaqësinë time për lajmin shumë të mirë që sapo morëm për daljen e Shqipërisë nga lista gri, për të ritheksuar gjithashtu në emër të institucionit Bankës së Shqipërisë punën e madhe të bërë në këtë drejtim nga të gjithë institucionet rregullatore, lizbatuese. Ky është një lajm jashtëzakonisht pozitiv, lidhur me ecurinë e mëtejshme, me vijimin e ecurisë së mirë të sistemit financiar, të sistemit bankar, por dhe të gjithë ekonomisë shqiptare, pasi do të pasqyrohet jo vetëm klimën e biznesit, por dhe në aftësinë e sistemit financiar për të mbështetur me investime dhe financime bizneset e vogla, të mëdha dhe të mesme. Ne do të vazhdojmë punën sikurse kemi punuar gjatë tyre viteve në monitorimin dhe në mbikëqyrjen e vazhdueshme të institucioneve që janë nën përgjegjësinë tonë për të mbajtur të garantuar sigurinë kundrejt luftën kundër parandalimit të pastrimit të parave, por ky është një lajm shumë i mirë që sapo morëm dhe unë përgëzoj të gjithë autoritetet dhe bashkëpunëtorët për këtë arritje që neve e konkluduam sot. Ju faleminderit. Përpara se të nisim në pyetjet, ja bëjmë një provë ndonjëherë me sistemin që të mos bëjmë shumë lëvizje mikrofonash. Dëgjoj. Merrni një mikrofonat, provojeni edhe një herë çuna aty tek boksi. Sepse është okay sistemi, pra. Vazhdojmë. Vazhdojmë, s'ka problem. Si moderojmë pyetjet? Shëndetje, Elisabeta Dosko nga televizionit stan. Informohet që pasi detale buxheti dhe paketa fiskale në qeveri. Zoti ministër, kemi detaje konkrete se çfarë do të ndryshojë në taksa sa i takon vitit 2024 dhe jeta pyetja blen disi dhe kushtet e ekonomisë nëse ka pasur një sugjerim konkret ndaj qeverisë shqiptare sa i takon ndryshimit në taksa. A mund ta përsërisë edhe një tutje ndaj jo kaq shpejt? Okej. Atëherë, evita pyetjet gjerë për shefin e Ministrisë të Ekonomisë. Ka pasur një sugjerim konkret nga ana e ekonomisë për ndryshime në taksa që duhet të ndërmarrë qeveria shqiptare për gjatë vitit 2024? Po filloj unë përgjigjen atëherë. Faleminderit për pyetjen. Ne do të kemi një komunikim të posaçëm pas mbledhjes së qeverisë, qoftë për buxhetin dhe për paketën fiskale, kështu që unë do ta fokusoja diskutimin për ato çështje në atë komunikim të posaçëm. You can also try that, I think. It's okay? Okay, so
understand that there was a question on our concrete suggestions on tax policy and tax admin changes going forward. So as you know, we have long been arguing for a medium-term revenue strategy of the government. And that strategy contains actions on the tax policy side, where we have seen quite significant progress over the past few years, including on the personal income tax law that was passed earlier this year, which is in line with IMF recommendations. We have also long argued for enhancements to tax administration, and to that effect we are working with the government on further improvements to tax administration. Thank you. And of course, we are looking forward to seeing more details in the statement. Thank you. Sigurisht neve kemi diskutuar me qeverinë, ne kemi e përmendëm dhe në fjalën tonë që jemi fokusuar te strategjia afatmesme e mbledhjes së të ardhurave, e cila përfshin të tjera, edhe ndryshime të mundshme që duhen bërë në sistemin tatimor. Ta vazhdoj u përkthimin? Ndoshta nëse ke më mirë sot. Me siguri që di më mirë. Pra, shefi i misionit tha që veçanërisht ligji i përtatimit të ardhurat i miratuar këtë vit ka qenë në linjë me rekomandimet e FMN-s dhe ndër të tjera në strategjinë afatmesme që unë e përmenda të punojmë përsëri me FMN-n për të pasur një rishikim, ka dhe masa që i adresohen administrimit fiskal dhe ai do të jetë fokusi ynë i përbashkët së bashku me FMN-n për periudhën vit. Përshëndetje, Eliza Zheviku nga Report Televizion. Zoti Ministër, a shërbequr qeveria nga amnistia fiskale në mënyrë që të ditë nga lista e pastrimit parave? Unë kam pasur këtë pyetje në fakt edhe para disa ditësh kur folja për aktin normativ. Përgjigja që dhash dhe që mbetet e njëjtë është që ne nuk do të ndërmarrim asnjë mas që vjen ndesh me parimet në këtë fushë, që vjen ndesh me rekomandimet e FATF-s apo që vjen ndesh me praktika të ngjashme të ndërmarra edhe në vende të tjera. Që do të thotë, çdo mas do të jetë në pajtueshmëri me këto praktika dhe me këto parime. Dhe ky qëndrim ka qenë i shprehur edhe për FATF-n dhe është marrë parasysh në marrjen e këtij vendimi që morën sot. Unë isha shumë i qartë në këtë. Jo, konkluzionet nuk thash në asnjë moment, konkluzionin mund nxirrni vetë, ajo që thash është që ne nuk do të ndërmarrim asnjë mas që bie ndesh me rekomandimet e FATF-s apo me parimet në këtë fushë. Përshëndetje pasi si dalë nga televizioni shqiptar. Kam dy pyetje nëse mundet, një për shefin e misionit të FMN-s, dhe tjetrën për operacionin e Shqipërisë. Zoja shefe, do të them pak më kohë, në 19 shtator 2022, kur mandatori i përgjithshëm të FMN-s ka qenë në Shqipëri në vizitë të parë. Ku ka vlerësuar veçanërisht punën e qeverisë shqiptare për atë periudhë. Për të qenë konkret, do të lejoni që të citoj ai ka thënë, është nevojshme të mbështeten shpresat në nevojë nga presionit mbi koston e jetesës nëpërmjet politikave fiskale të ndërtuara dhe të përkohshme. Misioni juaj i fundit i identifikoi pikërisht të politika dhe të cilës konkluzjoni. Përsa për zotin guvernator, kam një pyetje, nga Shqipërisë është shqiptar ligjor i shqiptar. Cili është rekomandimi apo këshillimi që i jepet qeverisë shqiptare që lidhet pikërisht me këtë politikë mbi presionet e kostos së jetesës nëpërmjet politikave fiskale që ndërrohen nga Gjoni, për sidomos për shpresat e varta që preken. Okay, so I understand that there were two parts of the question. The first one
relating to the impact of the exchange rate appreciation on the economy, and the second one on the cost of living crisis that we have seen in many countries. So on the first one, looking at it from a macro perspective, the appreciation of the lek has been helpful in keeping inflation in check and therefore in actually reducing the cost of living in Albania. So overall, from a macro perspective, it has been a good development. We have also... Pyetja jote përfshinte dy aspekte, vlerësimin e lekut dhe tjetra që do ta them vonë. Për sa i takon të parës, në një plan makro, mendoj që vlerësimi i lekut ka pas një ndikim të mirë, sepse ka ndikuar në përmirësimin e jetesës. We have also done some work on the determinants of the exchange rate in Albania, and there we find that it's to a large extent driven by fundamentals, including tourism. Kemi bërë një studim për sa i takon kursit të shëmbimit në Shqipëri dhe kryesisht kemi konkluduar që përcaktohet nga ato fundamentet që kanë të bëjnë me, në këtë rast, me zhvillimin e turizmit. Regarding what we have called a cost of living crisis, which we have seen in many countries given global increases in food and commodity prices, where Albania was also to some extent affected, albeit by less than other countries that are part of our membership. Për sa i takon krizës së jetesës, që është një krizë globale nga e cila dhe Shqipëria është prekur, dhe në këtë e kemi studiuar, our advice is to provide targeted support to the vulnerable. Ne kemi sugjeruar që të jepen mbështetje të synuar për stresat e cenueshme ato të pambrojtura. Një minutë, është guvernator. Faleminderit për pyetjen. Lidhur me rolin tonë si këshilltar i qeverisë që ka Banka e Shqipërisë, në radhë të parë neve kemi këshilluar në mënyrë zyrtare dhe publike vazhdimisht qeverinë e Republikës së Shqipërisë në kuadrin e politikave makro, pasi treguesit makro janë ato që ne si Bankë Qendrore kemi në këndvështrimin tonë, politikat fiskale natyrisht që janë atribut direkt të qeverisë shqiptare, ndërsa politikat monetare janë atribut të Bankës Qendrore, dhe lidhur me politikën fiskale vazhdimisht ne kemi komunikuar, raportuar me Ministrin e Financave dhe rekomanduar në Komisionin para Parlamentit të Republikës së Shqipërisë dhe Komisionin e Ekonomisë dhe Financave rekomandimet që kanë bëjnë me uljen e nivelit të borxhit publik, pa hyrë në detajet të politikave fiskale, të cilat nuk janë atribut të ynë. Banka Qendrore në vete, në raport me shtresat dhe nevojë, ka marrë në raport në paralel dhe me objektivat e saj kryesore që lidhen me përfshirjen financiare dhe ndërtimin financiar, ka pasur një fokus të vazhdueshëm në objektiva dhe strategji konkrete, sikurse përmendë edhe gjatë fjalës time për strategjinë e ndërtimit financiar dhe përfshirjen financiare, to nuk janë vetëm teorike, janë konkrete. Ne kërkojmë që popullata të jetë përfshirë në banka, pasi sa më e lartë jetë përfshirë në bankim, sipas studimeve dhe të Bankës Botërore dhe institucioneve të tjera kombëtare, aq më shumë ulet dhe paparazia shoqërore nëpërmjet përfitimeve që merr popullata nëpërmjet këtyre produkteve dhe shërbimeve financiare. Konkretisht ne kemi para një viti implementuar një sistem në euro për pagesat në euro brenda Republikës së Shqipërisë, përdorur kapacitetet tona, një lloj sikurse kemi bërë për lekun, të cilat kanë sjellë kursime që vitin e parë mbi 10 milionë euro dhe ky vit do t'rregoj shifra më të larta, nuk po them në kursime direkt, jo vetëm shtresave nevojë, por edhe të agjentëve dhe të bizneseve. Njëkohësisht do të përmend dhe ligjin e fundit për shërbimet e pagesave që qeveria shqiptare sapo e kaloi në propozimin tonë dhe do të miratohet në parlament, i cili sigurisht është i dedikuar për shtresat me nevojë, për shtresat për njerëzit e pamundur dhe për pjesën e me të ardhura më të ulta të popullsisë, të cilat do të kenë mundësi të kenë llogari bankare dhe produkte bankare me kosto zero. Pra, kjo është një hap tjetër shumë i rëndësishëm në të drejtim. Lidhur me këshillimin opinioni i Bankës Qendrore jepet vazhdimisht çdo vit para bërjes së buxhetit, Ministri i Financave në shkrim dhe Komisionin e Financave dhe Ekonomisë, që të kërkuesit e tjerë makro, si me buxhetin e shtetit, me PPP dhe në gjitha. Në detaje, politikat fiskale janë atribut absolut i qeverisë.
Për zonën Vepër, në gjysmën e parë të vitit, rritja ekonomike e Shqipërisë e kënaqshme, por u shtet në tre nga 11 sektorët e ekonomisë, real estate dhe turizëm. Ndërsa se vendi ka nevojë ndoshta për të diversifikuar burimin e rritjes ekonomike, pasi që janë sektor ndoshta edhe sezonal, për guvernatorin se i po mund të jetë si aktuale turizmi, normaliteti i ri në treg, kurse padashur për ministrin fiskale, pra shprehur tashmë që është mundur paketës fiskale, amnistisë fiskale dhe penale, a le të themi mund kemi një përgjigje nëse tashmë Shqipëria është tërhequr se vjen ndesh me modelin e Brukselit? So are we going to tell us whether the government has indeed withdrawn from this? So the question for you was diversification of sources of growth. Sure. So I understand the question was on diversifying growth. So, and also given that you feel that tourism is a bit of a seasonal growth factor. Well, first of all, on the seasonality of the tourism sector, one observation that we are seeing is that tourism is becoming, the season is becoming longer, so it's becoming perhaps a bit less seasonal in that regard. Pra ju pyetët për diversifikimin e burimeve të rritjes, duke qenë se turizmi zakonisht është sezonal. Por me këto zhvillime që kemi parë, kemi bërë re se turizmi nuk po bëhet më një zhvillim sezonal, po bëhet një zhvillim gjatë gjithë vitit. And given the beauty of the country that I have been able to witness myself, there's no doubt that tourism will remain an important driver of growth going forward. Dhe duke marrë parasysh bukurinë e vendit tuaj, të cilën kam pasur rast ta shoh dhe vet, mendoj që turizmi do të vazhdojë të mbetet një burim I rëndësishëm I rritjes. That being said, we at the fund always encourage a diversified and inclusive growth. So we would certainly advocate, and the government is very well aware of diversifying sources of growth and is thinking about which areas of growth might be most suitable for Albania and where it has a comparative advantage. Pra, megjithatë, neve si PMN kemi vënë në dukje se duhet diversifikuar rritje, pra dhe duhet bërë një rritje përfshirëse dhe qeveria ka parasysh këtë gjë në punën e saj. On the fiscal amnesty, I defer to the minister. Kurse përsa I takon amnestisë fiskale, po ja lë fjalën ministrit. Apo është guvernatori përpara. Guvernatori. Atëherë, lidhur me pyetjen tuaj, për kursin e ekonomisë, a është një realitet I normaliteti? A është kursi këmbimit një normalitet I ri? Në një regjim të lirë të kursit këmbimit, askush nuk mund të thotë se cili është kursi dhe si do të jetë kursi. Kursin e përcakton kërkesa dhe oferta në treg. Ajo që mund të themi dhe që kemi parë është që forcimi I kursit këmbimit, duke filluar që nga viti 2015, po konkretisht më shumë në vitin 2018, ka ardhur në linjë me rritjen ekonomike dhe me zhvillimin e ekonomisë shqiptare. Pra ka qenë në linjë me fundamentet. Edhe mbitëshmimi I fortë I kursit të këmbimit në këtë vit, gjatë vitit aktual, që ka qenë një mbitëshmim I fortë, por ky mbitëshmim ka filluar, po të kthehemi pak në kohë, që nga viti 2018, është gjithashtu në linjë me fundamentet. Po të shohim bilancin e pagesave, ngushtë dhënat e bilancit pagesave tregojnë qartazi hyrjet në tregun valutor dhe të prisën valutore që vjen pikërisht nga këto kanale, unë I kam theksuar pa hyrë në detaje. Natyrisht që nëse ekonomia shqiptare do të vazhdojë të rritet dhe të zhvillohet dhe ne shpresojmë që kjo të ndodhë, pra ne për këtë punojmë, jo vetëm shpresojmë, po punojmë dhe lodhemi që të zbatojmë të gjithë reformat strukturore në funksion të një rritje dhe zhvillimit të qëndrueshëm të ekonomisë shqiptare, atëherë sigurisht që edhe kursi I këmbimit teorikisht lidhur me fundamentet mund të vijojë të jetë në këto nivele ose më I fortë, por kursi I këmbimit është kaq kompleks dhe ndikuar nga shumë faktorë që nuk ndikohen vetëm nga tregjet e brendshme, por edhe nga tregjet e jashtme. Dhe gjithë këta faktorë kaq kompleks nuk mund t'i parashikosh dot kursin e këmbimit dhe nuk mund të thuash që është një normalitet I ri ose jo. Në bazë të fundamenteve, rritja e ekonomisë shqiptare do të sjellë një kurs të fortë këmbimi dhe do të vazhdojë të ketë.
parimisht dhe teorikisht, por konkretisht nuk mund përjashtohen asnjëherë faktorët e tjerë që ndikojnë kursin e këmbimit, që vinë nga tregjet ndërkombëtare. Është shumë komplekse. Ne kemi një regjim të lirë, indekset e tregut. Ky është i vetmi tregues i lirë i tregut që bazohet në kërkesën dhe ofertën dhe nuk mund ta përcaktojmë dot konkretisht se do të keq orientonim tregun, edhe sikur do të bënim gabim teorik dhe praktik nëse do të thonim konkretisht këtë gjë. Ajo që mund të themi është ky element. Faleminderit. Ka nevojë të ispostojmë prapë apo vazhdojmë dëgjoj? Mirë, faleminderit. Sot kemi dalë nga lista gri. Është një lajm shumë i mirë. Le të fokusohemi ke ky lajm i mirë. Ju ftoj që të lexoni deklaratën e FATF-s, e cila liston progresin e bërë dhe përmend edhe çështjen që ju adresoni. Kaq mund të them më tepër nga çukurgjia. Shumë faleminderit, edhe ndjes për këtë lëvizje mikrofon. Problemet dorë.